Rritja e temperaturave dhe ulja e ndjeshme e numrit të infektuarve me COVID-19 në vendin ton ka ndikuar që të jenë të shumë qytetarët e Kosovës që udhëtojnë drejt vendeve tona bregdetare. Fluks të shtuar automjetesh ka patur këtë të shtun të udhëtarve kosovar në pikën kufitare të Morinit. Udhëtarët nga Kosova thonë se zjedhin Shqiprin për të kaluar fundjavën, ndërsa pavarësisht procesit të vaksinimit që vion dhe ulje së numrit të infektuarve mbeten të ndërgjeshëm, për masat që duhet të vijojnë të respektojnë për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Për durës? Për pushim, a fundjavë? Po shka e për rinja 2-3 ditë burri, po shka e po? Për një kemë. Ta Shqipnia shka COVID shume dhe ka vaksinim, a jeni ma cikur të amare relaksuve shku Shqipni? Unë i sigur jem konë gjellë, që jem tutë për kësa i smurë. Ta shma letë, ashma... Ta shumë a letë, që po e që po shkurë. Me shetit për qemi, pak Tironën, pak Durësin, mi po. 7% ma pak, ma mirë. Ka qeni ma cikur të ashtë përshkurë? Ma cikur të e ta s'kena mujnë me shkurë, ta ashtë i po. Më knash me thmi, me familje. Po pak për pushim për shkurë. Ku? Dere në Durësën. Ende nuk është situata e sigur, po duhet me pas kujdes. Më shetit një ditë për qef, te vëzë shqiptare. Edhe shumë mirë është kështu që bojmë vizita. Na në Shqipëri shkojmë vetëm për relax, vetëm me këtë rutinën. Sa kaq për shkak të fluksit, policisë kufitare në Morini është dashur të aplikoj procedurën e përshpejtuar dhe të punoj me kapacitet të plot me 6 portele për të shmangur radhët dhe pritjet e gjata.